Mirëmëngjes, sërish të gjithëve, më rikthyer drejt për së drejti në studion e ABC-s. Mëngjesit jemi live nga hëna në të premte, 8:26 minuta shtore. Në këtë moment do të njohim një histori dashurie fantastike. Është nga ato historitë e dashurisë që jo shpesh mund t'i dëgjojmë apo t'i njohim në jetë. Jo, mund t'i shohim si subjekt kinematografisht, në filma, seriale të ndryshëm, po kështu në jetën reale, besoj, do t'jetë shumë me pakët. Bëhet fjalë për çiftin nga Kosova, ajo sa po e pa për herë të parë në ekran mentor Mehmetin, tha, kjo është dashuria jetës time, unë me këtë do martohem. Dhe sot janë 13 vite bashkë me njëri tjetrin, janë mëse të lumtur, dhe ne i kemi drejt për së drejti, mentor Mehmeti dhe Hanife Mehmeti, mirë mëngjesi, mirë se vini në ABC-në mëngjesit. Mirë mëngjesi për juve, për gjithë të lishikus të ju dhe për gjithë shqiptarët online bon putës ku janë. Êshtë kënaqësi që për herë të parë në televizionet shqiptare, flasë, jo ato kosovare, ju kemi prezent edhe protagonist për historinë tuaj ka ishtë bukur. Nuk e di se kush nga ju do të anisi rëfimin e historisë tuaj 13 vjeçare, dhe unë faktikisht duaj që të anisi Hanifja. Na të rego pak më tepër, sepse ajo që na ka bërë shumë për shtypje, është kjo për njeri, mentori është dashuria e të stime dhe ka marrë fund kjo muhabet. Po, mentorin e kam takuar, e kom po rastësisht në emision, edhe qështuin dashuria në shikim parë ka qenë, si e kom po mentorin, e kom po së fiksim që pa u kom me këtë personu në nuk muaj, ku do që të onshtu në kam e gjithë këtë personu dhe kam e konë opër tina, edhe jam taku rastësisht me një event me mentorin, kom ne i pak ju kom afrua dhe ja kom shprej dashurin që e kam ndaj mentorit, po të qysh të rritjet pak se adin ma lërë nga unë, ama ja kom shprej dashurin që të mu kam pos dëshirë që ti jem ofër mentorit, ju kom afru. Hanife, të lutem, më thuaj diçka. Unë mund të kuptoj, do më thënë, edhe si unë mund të ketë shumë njërës të tjerë, që kur e shet dikë qofë në rrugë, në restorant, nuk e di se ku, okej, kur e shet fizikisht nga afër një person të saktuar, mund të thuar që është dashuri me shikim parë dhe kërkon të njohësh më tepër këtë person. Por të shohësh nga ekrani i televizorit. Është pak e që dilshme pak. I kom thonë në nëstime, taj dhe këshure që djollin, dhe është nëne kjo kom u kom vurri jam, pa e po menturin he që po. Më, si e priti nana? Që është ta vurri, është po që kjo? Po. Si e priti nana këtë loj deklarate, tha, me siguri është duke bërë shaka, qika? Jo, nuk e ka priti që shmirë, tha, jo, qika jam, tha, se ti e shumë e re, tha, në herë ju, tha, dhe, tha, shani janë, dhe është vesh që kjo kom u kom vurri jam, pa e po, pa në gjuf menturin, ama u kone shkru në kizmet që nadi më kom bashkë, po me kalimin e kohës, shumë një kohë shkurt ka qenë, ko jam taku me mentorin, edhe ja pun shprej dashurin tash jemi që të rëndë dhe vite bashkë. Ama se kam bëjt familja e me ankon kondër, se zdojshin që unë të kem lidhje me mentorin, për arsye... Kanë qenë kondër ku kondër në fillim, po tani nuk e besojnë. Në mentalitetit e njerës, e këtë të nësi që janë, adin, ama... E këmë dashtë dhe jam po bashkë me thotë që 13 vite jam e martuar. Edhe besoj se me siguri do të vazhdoni të qëndroni bashkë me vite e vite tjera. Me gjithë dhe mentor, ti e një ish luftëtari ushtrisë lindare të Kosovës dhe gjatë përpjekjeve je lënduar, apo jo? Kjo është historia jote? Po, historia ime lidhë dhe është në asë tri të Kosovës, duke i dojnë bolë sfidëm që kanë qenë të mund të ishë rejimit Jugoslavë. Kemi borë nga rejimit në tërëshme, të mund gjithë të rritë e Kosovës, po mundësit kanë qenë të pakta, që të bëjmë i ma shumë, edhe gjatë fillimeve të organizimeve të luftës në qëjnë i lëndjemë, dhe nga i vetën jam në Katërgucë, edhe peripetit e jetës kanë qenë të tila, so që asë nuk kam me ndu që të martohëm një djetë, po që e fotit për i vike kësë mejti që shtoj. Jo, ma mërë mëndja që ti, momentin kër je lënduar dhe kemësuar që do qëndrosh i ullur në një, dhe do lëvizesh mendime në një karike, ke qeni dëshpëruar, apo jo, dhe mëndë se djali ri, djali që ke pas...
Nuk moj me thonë një dëshprim, se plogë të lirisë nuk janë dëshprim, por për mund ka si një loj sfide, një loj rilindje e rej, se njeri u kur të pëson një ndryshim prej një gjendje një gjendje tjetër, normalisht se duhet të filloj nga e pora, dhe më sigur kur linë të fëmija, atër duhet janë njës nga e pora të adaptuesh me një jetë e isë pak më ndryshe. Edhe pse unë këm posë shumë përkrohje prej shukve, mesve, dashamirve, familjes, faktikisht unë e sëtë po e një vetën dhe ma unë shumë penorë që jam mesin e njerëzve që mu e përshen një mesaj të mirë të njeri një e shqiparën përgjësi. Tani më thuj të vërtetën. Në momentin kur Anifjat ka thënë që ti do jesh burim dhe unë du fort, ti e more serozisht, si u duk, të duk si që di, dhe me thënë drejten, një gru ka që dhënë bas një buri, thjesht se e ka pa në televizor, kuptohet, i ka një gjuhë dhe historinë, sepse nuk është thjesht vetëm impakti fotografik i qështjes. Por gjithsesi, prapë për ty duhet këtë qenë një tronditje tjetër, e i natyre tjetër. Interes, bashkë për ashtrimi pyjtje se shumë interesantë, se po e përqenë dhe emisje edhe emocionin e momente forë. Në ma njëfëm ndryshojmë në mush, baja ge, jemi një modë vite në mesë, unë jam maj më shumë sa një vjen një modë vite, edhe mu do ke një vojzë dhe do lëshejnë të e lazruar. Edhe, dhe ma onë e kuptoja si një dashuri e qastit, se në emisionin ku kam qenë, unë kom përshu një mesajës të mirë, kam qenë në krizë, edhe gjithurit e një urit e mija me siguri e kanë bërë dhe kanë që ndijet e sigur të në meje. Me siguri ka si në laj ajo sfida e jemi që e këmë përshu për mes televizionit, i ka jepë soj vështypje që onë muna me kanë një bashkërët i mirë dhe tani kjo si, unë e këmë morë si adolescente, por kjo me siguri e ka morë më ndryshe dhe tash ajo adolescenca e kësoj, u po që onë tjemë së po thamë se ko historitë ndryshme, po t'jem buri maj lumëtëm për momentin po ma mërmene një lumëtërit tjerë zakënshme e kam ka momenti që jemi taku të eri tanë. Mentor, kë ka ishë mendimi i parë, dhe më thënë, që ti mendove se mos ajo e ka nga mosha, veprim adoleshentes, deklarata tila, etjere, etjere, po kur ishte ngjarja, ose momenti, ose gjesti, që ti u binde që ndjenjat e Hanifes ishën realisht të forta dhe të vërteta? Unë u largëja nga ajo, kjem për cilëte. U po dhëqyë si një hije jamje gjatë ati e vejnëti, so që nuk muja të unë dëshira të lërgoj e thjesht të thoja që jetesa është një sfit edhe besoja që është e momenti dhe nuk dhe e një bojzë e rejtë. Kjo të jetë një farfur me borë e jetesis, po kur e por seriositetin edhe këmgulljën e sojë. Gjata sojë ditës, po dhe ditë dhe në vijem, po në telefonant e më thoshtë që unë e veç këmë vendurë se nuk për e ndëgjej këtan pavarësisht sfit avë që i ka posë në familje. Ma më familja kanë qenë skeptik në të drejtim që kjo edhe ata kanë posë frike në dy anshme nga pjerë që është ma më nuk mundet me konë përbohë sfida që i qëtë jetëm me një person që si që mënë. Po kjo ka qenë asë i vendosë nëso që i ka thytë gjitha paradjukimet dhe tabut që kanë qenë në Kosovë dhe ma mërmenje në poza të etnitetit shqiptarë dhe ma më gumbi të unë është pak e pak kuptim që një vojzë të bëjë një sakrifik. Edhe pse ko vojzët edhe shua dhe kam shumë shumë që vojzët kanë sakrifiku edhe janë përkrahë personë ose që jam. Unë kam idenë që Anifja vazhdojnë tjetë shumë e dashurume me ty. I shkëllqenë sytë dhe është duke përveç e i shkëllqenë sytë. Nuk i ndajet shoqit, do me ka, do gjithë kosë të apërfshi, sepse shofë edhe gjithë fotot e tjera që ju keni me njëri tjetrin, që ajo është pothuaj si për te, do me thënë duke të, gjatë gjithë kosë duke të të rokë. Unë nuk e di, a keni dhe gjithë për rrisë, na? Po, po, e kumëton. E, ashtu e ke, dhe me ke gjithë kozë, e ke gjithë kozë. Ma thiti krej gjokën, ma ka thiti. A, mrekulli, dhe me thënë, tani unë kam të sa pyetje që
çdo burri ka, domethënë si ja bën kur do me dal me shokët valla. Atlen apo e merr me vete Anifen? Po ne jam burr, na jemi nga Drenica. Ah, mirë, në rregull, në rregull, në rregull. Atëh kjo çfarë pyetje më? Jola ime është e fundit në shtëpi. Kuptove? E kuptova. E kuptova. Është e qartë. Jola e fundit është. A e kupton cilaj është? Hm. Thuaje. Çi shto ushteva i gru? Ha, mora vesh. Fantastik, kreve për. Por, jeni shumë të lidhur, keni një vajzë, keni familje shumë të bukur. Gjë që do të thotë që keni dhe një bashkëtesë goxha të lumtur, sepse kjo tregohet në fytyrat tuaja, apo jo? Na më përgjithësi se po e marrë tetë, na shtaj pitetin me kuole, po shumë shka dhe anifja me tregu sakrificat edhe punë tjera që i ka. Unë po të regoj, ne kemë një vojzë, po fatë këtësisht nuk më ndëm tja tja të shumë nga gjume. Jo, jo. Se ala e kështë jep një kontribut të vetin për të kështë regu të shka. Jo, jo, jo. Goca duhet me fletë gjumë. Na jetëm një barësi familjare, jetëm. Edhe kemë, s'po du më thonë, kemë një jetë perfekte, po kemë një jetë shumë. Ju dasëm keni bërë, dasëm tradicionale, apo ndo një fest vogël me familjarët? Ka që një fest e vogël familjarë, se onë një farfurë në që shithujnë, tradicionalisht unë e kam grabit, anin. A, e këpto, e këpto. Dëmën, prindri duk donin edhe, anife je dhe e grabitur, ndërko, e këpto, është e qarë, dëmën. Tani, anife, kam i pytje për ty, anife. Nuk e di do të pëlqej pytja apo jo, dhe më. Si kur qika jotet bënte një gjëtë njashme me këtë që ke bërti, qa do bëje? Nëse donë me zemur qatë person, se mos me morë, nuk e ndalër. Lëre, kjo është slogan, Anife. Në këtë e kuptoj, duhet me e thonë se jemi në televizor. Tani, vërë në rolin e nënës. Me siguri e ke ju i thatë Hanifes, po pej omës të unë, knej vejtën burat ku me shku qita. Kise jena mentalitet e andë me si dhore. Jumë përgjësime në kam pak përbatu, po sinceresht nëse poti jetesis, vojzës lidhët me medikan, edhe na jim si popull humanitar, jim popull me zemër të madhe, edhe na, sinqeresht, besoj se dhe vojza ime do t'i ndje kopa të të amës dhe të obës përgjësi për gjithë shka. Shumë, po shumë të mirë dhe shterus në përgjigje. Tani, ju jetoni në? Në Skënderaj. Në Skënderaj. Në zemër të Kosovës në Drenicë. Pra, jeni paka shumë në aty ku ka ndodhë dhe historia. Dhe punonim, bani ekonomi në familjes, dhe më bëni punë, si a dinim bandë, sepse përveç anës romantike, për diqëmëria ka dhe halët tjera, apo jo? Po, jetës është e vështirë në përgjithësi në Balkan, janë sfidat e ndryshme ekonomike, po fatmirësisht ka fost njerës të vullnetit mire dhe kam vërsu punën dhe aktivitetet e mija që i kom posat gjithë jetës, edhe më kanë afruar që unë t'jem kontribut dhënës të më të punaj, unë punaj si IT në një kompani, e cila është kompani ndërtimi dhe quat Rukulli, të më kompani ndërtimit Rukulli, punaj si IT atë që 13 vite. Mrekulli. Anifja vetë punon, apo kujdeset për shtëpin? Anifjelet përgjigje të thonë. Unë, jo, unë nuk punaj, normal, si qdo në visë në shpe, punë të shpi, se kam vojzë, mirëna me vojzën. Si e ka emrin vajza? Vojza quhet Anum. E ka një emën dve qanë që të përkthehet nga gjuha arabe, është një dhurat me shmuar që mundë të përenia tja vjetë prindve. Dhe më homë është, nuk është vetëm dhurat, është një diska e shmushme, diska që nuk përshkruat me kur gjonë. Oh.
Kjo që ka një gjë fantastike. Domthonë, sa më tepër flisni, sa më tepër tregoni, aq më tepër na çuditni në një farë mënyre. Ju urojmë gjithë mirat, falenderojmë shumë që morët pjesë në program. Anife je një gocë e jashtëzakonshme, mentor je i çun i rrallë. Por mbi të gjitha sot na tregove në mënyrë shumë të mençur se si një martesë mund të jetë e lumtur gjithë jetën bazë një formule thjeshtë. Ne bëjmë atë që do gruaja. Pandere televizione, pandere gjëve, pandere shikuesve, unë këtu emisione nuk dëshiroj të dhe një farëforme të bëj një fond. Unë dëshiroj që të përshen një mesaj, se unë jem bëllë i famqë. E kam Hanifën, e kam jetes në ljumë, po ma ime ka përfundu ditën e martesës. Kështu se ju falenderoj juve, që me jakë mundësi të jenë pjesë të televizionit, falenderoj emisionin e jokë, falenderoj gjithë shqiptarët ku të që janë, e shpresoj që do t'jemi të bashkuar gjithmonë. Ju përqafojmë. Shumë faleminderit. Dhe Hanife, mos e lër bashkëshortin dalin shpesh në televizor, tani e tutje. Jo, ne kemi... Bashku do që të shkujnë... Unë sa të them, shpi do i mbyll gjithë televizorat, nuk ka më televizor në shpitime, tani kjo është punë drejgjë, për në rritën qika. Tungë, ju përqafojmë. Gjithë të mira. E kalofë shumë mirë. Shumë gëzime, gjithat mirat, gjithë shqiptarëve ku dëshirë. Atere, për para se tikni, do të transmetojmë një këngë vetëm për ju, është Ardit Gjebrea me Soni Malen, dhe kënga i quhet Shpirti Binjak. O jepe i sot. Më bukur se kajsh.